Pritjet e Martin Canit janë paraqitur këtë të njëjtën në gjykatën e Tiranës, ku do të zhvillohet seanca paraprake dhe do të vendoset nëse do kalojë apo jo për gjykim çështja kundër autorit të dyshuar për vrasjen e të miturit Cani, i cili është Mario Përlleshaj. Ngjitur me ta është parë dhe shoku i Martinit, Luis Meça, i cili mbeti i plagosur me thikë gjatë sherrit të ndodhur pranë shkollës Fanoli në Tiranë nëntorin e vitit të shkuar. I shoqëruar edhe nga babai i tij, Luisi shihet i qëndroi pranë dhe i shtrëngoi dorën mamas së Martinit. Në këtë seancë do të paraqitet edhe 14 vjeçari i dyshuar për vrasjen me thikë të bashkëmoshatarit të tij, Martin Cani. Autori Përlleshaj akuzohet për vrasjen e rrethana cilësuese ndaj një të mituri. Ngjarja tragjike dhe që tronditi thellë shoqërinë shqiptare ndodhi më 18 nëntor të 2024-s në Tiranë, rreth 200 metra larg shkollës Fanoli. Konflikti mes dy adoleshentëve kishte nisur disa ditë më parë brenda ambienteve të shkollës për motive të dobta. Edhe pse nuk duke i shteshuar, e u rëndej sërish brenda shkollës, me një fund tragjik.